Albastore. Nëse nuk doni ta ndëgjoni zërin, uljeni volumin dhe ndjekini historinë vetëm përmes shkrimit. Përshëndetje, jam nga Kosova dhe që 20 vite në gurbet jetoj. Vesh për të punu. Dhe jam i martuar me një polake që 10 vite e më tepër, që jemi bashk dhe kemi djalë. Në fillim kaluam shumë mirë, u dashurova me të shumë, e bukur e gjatë, e mu doke e afërt. Familja në Kosovë nuk e deke që jam në lidhje me të. S'musha me ju thonë se familjen i kam në zonë veç për të mirë. Që sa vite, prej babgjyshit e deri tek nipat, kur një fjallë të keqe së në thëtë për familjen tonë. Jem njerës të tokës e të vendit që kemi dhënë për Kosovë. Nëna u mërzitke që s'po martona se e shkojsha në Kosovë, këqyshin në qit me dal me qika. Po prej zorit, dilësha gjejsha arsye, diçka që s'po më pëlqen, dhe kështu kaluan vite. Knej, po lakja më bënd të presion, ajo banojke me një banes me do qika, që eshin ardhë këto me punu. Pa letra. Ajo s'kish letra. Unë kam pas biznes, i kam pas pun të mirë. I kam dihmu edhe familjes caj. Ata ishin kanë varfën, po i ndreqën senet, banes tre, një dyqan të mirë e i qelën sytë. Edhe ajo më bëjke presion, martam, tregoj familjes për mu, mu i dhënojke, e më qëjke foto me do shokë për qafe, si kërcnem. Unë e doja shumë, kisha frikë, po e hupi. Edhe pse të familjes kishin fillu me dyshu që kam najtë hujen, edhe ju tregova e u mërzitën vlazinja, së më falëshin. Këshin që ka do me kanë veqe nacis polake jo, ku gjetët i këta? Tu janë veç për me marë pare, e pine hajnë mish, keq, pa ju nalë. O nuk kam bo keq kërkut një, kam punu, jeta jam u kam veç pun, mi ndihmu familjes e krejtve. Si u martova erdhëm në Kosovë në pushem, familja e përbiti diqysh këtë punë. Unë falimentova me hupi firma. Ajo priste një djallë dhe ishte gati me linë. Ne ise në lindi djallë, unë kisha pare në këndët të mbleta. Menojsha që ka me qelë diçka, po mos mja njës me i prejka të pare, fillova me punu si punëtor me një firmë tjetër. Kjo ja njësi problemeve. Zdoj keme nejtë në banesë, të dashke me lam punën me majtë në djale. Kja me dalë me shoqe e shokë. Shkoj kena për neja e hante me shtekë. Si e huj, e pa martume, i kom thonë, nëse do me kon me mu, s'ka me pi, s'ka me hangër mesh. Po s'ka problem thëjke, e respektoj mendimin tanë. E ta shtët unë në shpes po ta bi, po ha jasht me shoqet e mija. Unë për një burë nuk ndryshoj kur, harroj. U lodhë që ambanes me djaj, i jasht në pun, kur pa pushu. Mu lodhë shpirte, prensoj. Morën vesh edhe në Kosovë, po edhe ka familjarët e mi e pashin krejt. Më kalon vetë në përneja me tërli shoqe, e njëri, këtën ku e lëpke pare. Edhe pse falimentova, thëjke am pare të kantës. Pash, edhe ato pares duhet me i hangër, për duhet me i shti diçka. Biznes. Ato, tunat janë, pse pëmbon presion, shumë shpejt kemi me ba diçka.
Ajo u mësu me jetu pa gojla, vesh për një trup të vete. Djali si interesajke. Krejtu në kam rrit, i thash, so më jeta del me gjithë shkane. Hapirre hazër vesh restorana. Blej, merë pare, e menave që shmu dok. E gjumin bani sonde, 6 vjet që kjet, e ka jetu me mu, tash, jenon ki djali. Djali dënon, s'kem film e duhet ka njëherë. Buk edhe të shpia me ba. Kur s'ka harmonin familjen tonë, sta qën madhin e grus. Veçmenën të parja. Gjithë shka lidhet vesh me parën. Ku për një me, i madhim kishnem me këtë gru. Marre po mbjen para familje, kur e ban veçlafin e parës. S'po muj mo me jam shetë, se pe kalzëm vetë. Non në zemra po i kupë, kur penin të full ata. E mërë djallë që ka i bane vete. Prej se u martu, më kur familjes as një cenë si akum që. Kjo su mlenë, në kërcënën, ta marë djallë stalo me po kur. I u rrenë krej, s'ma dëmë familjen, vesh të full kesh për ta, për prende me, mutra vlaznit me. Deri edhe për kuna të thëjke, pësës shkon ajo me punu. Edhe 200 euro bol janë, po prit, pi burit. Ja shpjegoj shë ata jetojnë ka tonë, s'ka transport privat. E mon koha, e pako djallin me qume e qyrë, ka mor vesh fjallë të sajtë edhe gratë e familjes. Kjo më pushim atje, edhe në han edhe pim prej durve tyne, edhe për kesh e injoran, e flet, edhe atje polonesht. I kom thonë, si e detyru me më mësu Shqipen, po bile djali para prend me mës mi fol polonesht, të fol anglesht. Ajo veç e këta në kryt e vetë, silet me nerva. I thëjke djalit, ku nona thëjke qka o ka thët djali, hajtë i shanon se ajo flet në gjuhën e vetë. I kam krejt fjallët njëjtë po ku në të pëtimin ndryshe, po nona zbëjt e za. Vesh fjallë ka për mrena i ka dalë. Kam një mu shumë e krejt djemët kam dosh me i pas tëna, me u rritë mirë djemët e familjes të. Në Kosovë si ka mungu kur gja. Prej kolicës në krevet një lodra shkollem, unë ja po mundëso, i kom pas mundësi. Po krejt mirë, vesh mu me erë të shpuna, kështo. Me rrit djolin tem në zhurma probleme, pa dashni. Zdi, a munda për gjithmonë. Se mos përja bëj ma keq këtyne. Zdi, jam një zhgënjë mjetë shumë. Kur tash, ja ka njës me thonë, hajde shkujnë apet në Kosovë, se kam punë me vlovin tanë. Se kur ishim pasardhë, më pushime hirave tjera, kjo kish folë me vlovin temë, dhe sene që ka s'folën. Edhe tash, kjo po më thëtë, nëse do një të vazhdoj historin time, bëje një video në like. Ndërsa, nëse nuk do një të vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe.